Zoti Kryeministër, më 18 dhjetor 2023, Këshilli i Rregullores, Mandateve dhe Imunitetit shqyrtoi kërkesën e SPAK-ut për heqjen e imunitetit të deputetit Sali Berisha dhe qëndrimi i Partisë Socialiste, i kreut të grupit parlamentar të Partisë Socialiste të asaj kohe, në mbështetje të kërkesës së SPAK-ut, ishte duke cituar raportin e Komisionit të Venecias të 2014-ës, i cili fliste për standardin e heqjes së imuniteteve të parlamentarëve. Dhe kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste deklaroi, duke iu referuar Komisionit të Venecias, atij raporti: "Organi parlamentar që shqyrton kërkesën e imunitetit nuk duhet të bëjë një vlerësim ligjor të çështjes, vetëm shikon nëse ka përmbajtje politike kërkesa." Pyetja ime është: përse ka një standard tjetër për një rast tjetër? Pse është më tepër e barabartë para ligjit zonja Balluku dhe nuk keni ndjekur të njëjtin standard? Çfarë po thua, s'po të marr vesh? E para punës, ti nuk di fare çfarë do ndjekim ne njëherë, si fillim. Këtë do ta dëgjosh kur të vi dita. E dyta, të shpjegova dhe ju shpjegova që parlamenti nuk është noter. Dakor? Kështu që ça po më kërkon tash, ku po do me dalë tash, s'po të marr vesh. Në një rast kemi gjykuar ashtu dhe kemi thënë atë që kemi gjykuar. Këtë rast do gjykojmë dhe do themi atë që do gjykojmë. Çfarë problemi ke ti? Ku e ke hallin? Pse e djeg pyetjen kot? Është konferenca e fundvitit. Zoti Kryeministër, ju renditët disa problematika për mënyrën se si funksionon drejtësia në Shqipëri. A i paraprin kjo një përpjekje nga ana juaj për të ndërhyrë në ligjet e reformës në drejtësi në sezonin e ardhshëm parlamentar? Faleminderit. O zonjë, unë do shpresoja shumë që ju për shembull personalisht këto që thash unë për gjendjen katastrofike të burgjeve në Shqipëri, ku ka më shumë njerëz të padënuar se sa njerëz të dënuar, ta merrje edhe të thellohesh edhe t'i bëje publikut një reportazh dinjitos, me fakte. Tani ça lidhje ka kjo me ligjet e reformës në drejtësi? Ça lidhje ka? Unë nuk mund të jem kryeministri i një vendi ku ka më shumë të paraburgosur se sa të dënuar dhe të rri pa folur. Pse? Se juve mund t'ju shkojë mendja ose kujtdo qoftë mund t'i shkojë mendja që unë po e them këtë se dua të dal atje. Unë dal atje pa i rënë gjatë fare, se nuk kam edhe shumë vite siç kam pas përpara për të humbur me llafe e për ta kap veshin mbrapsht. Ligjet e reformës në drejtësi janë aty, reforma në drejtësi është aty, por që drejtësia në Shqipëri ka probleme të mëdha, kjo nuk diskutohet. Reforma 10 vjet ka, ndryshimet 10 vjet kanë. 10 vjet janë një hiç asgjë në historinë e një shteti dhe në historinë e një pushteti. E kam thënë dhe herë tjetër, pushteti ekzekutiv ka më shumë se 100 vjet, po pushteti ekzekutiv në Shqipëri nuk është i pakritikueshëm, apo jo? Sot nuk është absolutisht për të fut në tenxheret tuaja, po juve e fusni, se atë punë keni. Po nuk është i pakritikueshëm. Tani si mund të jenë pakritikueshëm protagonistët e një pushteti që ka vetëm 10 vjet? Janë të kritikueshëm që ç'ke me atë punë. Dhe kritikat janë të gjitha konstruktive, ndërkohë që çfarë i takon atyre, i takon atyre, nuk na takon ne. Çfarë na takon ne, nuk i takon atyre. Dhe nëse do ketë nevojë për të bërë për paraburgimin një herë, sigurisht që ka nevojë për ndërhyrje. Si? Po shifini ato që thonë, që thotë Këshilli i Evropës, që është për definicion institucioni më i madh ndërkombëtar për liritë dhe drejtat e njeriut. Shifini çfarë thotë. E pranoni ju këtë? Ju duket ju duket bukur kjo që Shqipëria të jetë e fundit fare në listë e të ketë vetëm Rusinë mbrapa për brutalitet edhe për vrazhdësi. O shiko. U vra një kriminel i dënuar me burgim të përjetshëm, mos gabohem, nga një tjetër i dënuar me burgim të përjetshëm, mos gabohem, në burgun e Peqinit. Po si mor prokurori i merr gjithë policët e turnit dhe i fut në burg? Po ça është kjo? Ku jemi këtu ne? Shkon i merr gjithë policët e turnit, i fut në burg, i paraburgos domethënë, i dënon ai të gjithë policët. Pa dashur të di fare se administrata e burgut funksionon me turnet e veta, me burimet e veta njerëzore, pa dashur të di fare se këta njerëz janë familjarë, se janë prindër, pa dashur të di fare se mes tyre mund mundet të ishte që nuk rezulton, nuk rezultoi gjëkundi dhe i fajshmi, po Ka të pafajshëm, jo më i mori i futi në burg gjithë grup. Ku ça është kjo? Ça shteti i të drejtës është ky? Ça është kjo? E pranoni ju këtë? Ha? Ju keni, ju, domethënë, mes jush ka, ka pronarë që janë evazorë të mëdhenj fiskalë. E pranoni ju këtë, e pranoni ju që për llogari të pronarit të vijnë t'ju kontrollojnë juve të gjitha banesat se mos keni mos keni të fshehur ndonjë gjë nëpër shtëpia që i takon pronarit ose që pronari ja ka dhënë ta fshihni. E pranoni këtë? Çfarë është kjo? Çfarë janë këto? Këto janë probleme. Dhe këto probleme duhen diskutuar, duhen folur. Se ne e kaluam një herë, ja u thashë, traumën e, e parë e kaluam ne me dhunë, kur unë isha në moshën tuaj. S'mund ta kalojmë prapë, se mentalitetet e vjetra, sëmundjet e vjetra, pak gjë duan dhe zgjohen, kur vjen puna tek mënyra si veprojnë shtetet. Shtetet që nuk janë akoma të konsoliduara. Kështu që Por, një gjë është e sigurt, ne nuk prekim thelbin në asnjë rast dhe për asnjë arsye. Dhe thelbi është që ne jemi këtu për ta garantuar këtë proces. Procesin e luftës së pavarur nga pushteti ekzekutiv kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Shpresoj që lufta kundër korrupsionit të sofistikohet dhe të luftohet korrupsioni, jo prerja e pemëve, duke kap veshin mbrapsh. Të futet në statistikë. Pra, duhet balancim. Kjo është, kjo është pak po është e sigurt. Pyetje tjetër ka?